Apo asnjëra, apo dyjat? Tashnia ka ekzistu gjithmonë edhe ekziston edhe sot. Po? Edhe s'ka me hup kur. Nëse ai së donë me dasht. Po. Po mirë, po sot janë mundësit pak ma ndryshe, sot janë mundësisht me e dasht të vërtetën. Edhe që ata se e dënë. Po? E kështu si sot janë mundësit ma të mëdha për mu da. Mundësit janë po thua, po kush do me do... Po? Po, janë mundësit. Po edhe qëre, sot edhe mu da, do shmokon i fort mu da. Pse? Po pse se do të me bo kajtë në rrugë tjetër. Kajtë në rrugë të rejtë do është me njësë atër. Po? Unë e besoj se 80% popullit nuk kanë dashni sinqert. 80% popullit nuk kanë dashurit sinqert? Nuk kanë sinqerisht, po thëmë. Pse po e thu? Pse po e thëmë, se po qashtu edhe po ekziston kjo sot. Se qërë, një dashni të vërtet nuk mundet kërkush me e nalë. Po. Absolut, si ekziston, s'ka ekzistu kur. Unë e mas pari, kur e kom njëftu, do thëtë 160 milion janë konë kunaj, qka unë që ata se e kom dasht, edhe apet ja këna rritin abo bashk. 160 milion banor. Do thëtë Gjermania në konë kondërse, o konë në moshtë tre. Do thëtë 80 milion turist janë konë se o konë tjetër fej, po apet që apet janë abo bashk. Po. 24 vjetë kena shku, apet që apet u dhamë, edhe mos harroni si dashnia harxhohet. Thot kur shka të thot. Harxhohet? Harxhohet, normal se harxhohet. S'kur parja. Nuk e di. I ki 1 milion euro, je shumë i lumtur, po ku ti harxhojsh? Hup lumturia. Unë mendoj që dashuria nuk harxhohet. Harxhohet ajo, besëm. Unë mendoj që fëmija në këtë rast, martesa do të ashtojnë dashurinë. Po fëmijë do shmi përgadit për një ditë. Çdo njëri do shmë koni përgaditën për punë fëmijëve, mi përgadit fëmijën, më konë fëmija shash disciplinum, shash s'po thëmë shkollum, se nuk ka lidhe edhe me pas shkollë shumë, krysoja më koni disciplinum, edhe me pas një rregull tjetër. Gjitha i fiton. E fëmijën i ki, nëse fëmija e kuptojnë, s'është kurfar problemi. Mirë. Absolut. Edhe mundesh me bëni dashni të reja, dashni të re mundesh me nisa, s'është kurrë problemi. Po. Besëm. Po. E kjo, do thot dashnia është sot, sikur konë përpara inshallah kur nuk vjen ajo mo. Më do të thotë se personalisht që me ju po flas, do thot gjinia femnore ka ikë shumë keq. Po. Absolut, aty u kanë vujt bre. Tash me ditë solit me krahasu, ajo është kur nota dita. Po. S'ka pos ka më shku, s'ka pos i të zidhje, u dash me nejtë që ati. Këtu pajtohem, po, me gjitha të... A mo me thonë si shumica s'mujnë mu da, është shumë një gjonë shumë e modë për mu da, do shmukon shumë i fort, shumë i përgaditun, se nuk mund është, i besëm ishin da, po s'mujnë. S'mujnë se nuk është qashtu vish, hop po hinë që tu shem po rrini mu i dit një poshim edhe po dalë, nuk është atje, janë shumë gjona që do të mu deklaruë, do të mu da, do shmukon i fort atër ti edhe partnerja. Do të rivalderit shumë. Shtema shumë i vend, edhe jeni të dyjat sinqerisht për e thëmë, për në arktonin, mas të ta krymë punën. Shumë po mirë. Kom përvu shpesh mi morë, po s'ka mujtë. Mirë, sot në more mos e ndromo kanalin, faleminderit shumë. Jo, me ndru, qëre, me ndru, nashtë e ndroj, ku pënqen, ku tjetër, nashtë tema së më pënqen. Po mirë, po... Në kohën, në orën 16 mos e ndro, pasaj orare tjera ti e din qa bën. Faleminderit shumë, shëndet. E këtu ju të më luftua. Po, për na mos me ndru. Jo, nuk dyshoj që do të me ndru. Faleminderit shumë, shëndet.